Për shëndetje vajza, më falni që nuk po ju tregoj fytyrën, por me vërtet do ikni me vrap që se shikoni fytyrën time, se se jam e grip. Nejse, atëherë, videon e kaluar fola për strukimin e me vaj kokosi. Dhe pash do më thënë që ishte shumë interesante për ju kjo gjë, mirë po, shumë nga ju për shembull nuk kanë vajin e kokosit. Ose për shembull, edhe këtu është pak e vështirë ta blesh, kështu që imagjino në Shqipëri apo në Kosovë. Kështu që vendosa t'ju tregoj edhe disa mënyra të tjera përveç vajit të kokosit që mund të strukojmë ose të heqim make-upin. Atëherë, përveç vajit të kokosit ekziston dhe vaji i bajameve të ëmbla. Ky vaj është shumë i mirë për heqjen e make-upit. Dhe po, sigurohuni domethënë që të jetë vaj bajamesh 100% natural dhe pa erë, sepse është më i mirë domethënë ky se sa ai me erë, është më natural domethënë. Mund të strukojmë me vajin e bajameve, njësoj siç kam treguar në videon e fundit, pra si të strukohemi në 5 minuta duke përdorur vajin e kokosit. Gjithashtu, me pak të më thënë, me një disket pambuku, mund të vendosim vajin e bajameve aty dhe të strukohemi. Tjetër, vaj, do më thënë që është super, super, super i mirë për strukimin e fytyrës, është vaj i ullirit, extra virgin, dhe tani do të shojmë së bashku se si mund të kryojmë, do më thënë, një strukues bifazor për të heqjen e make-upit. Bifazor, sepse ka dy ingredient dhe njëri është ushqyes dhe ndihmon domethënë në heqjen e make-upit dhe është vaj ullirit. Kurse tjetri ingredient domethënë që do të përdor është çaji i kamomilës. Tani do shohim domethënë së bashku se si mund ta realizojmë këtë gjë. Atëherë bëni çajin e kamomilës si zakonisht, vini një ose dy bustina brenda dhe lini të ftohet. Pasi të jetë ftohur, do të merrni një gjë, do më thonë, ose një kontenitor ku mund të vini solucionin tuaj me çaj kamomile dhe vaj ulliri. Unë kam larë këta, do më thonë, dhe kam disinfektuar me ujë të ngrohtë. Është më përpara ka qenë për ishte një si tip pastrues për furçat. Më falni goca që flas kaq nga dalë, për më vërtet zdi se të marrë frymë apo të flas, nuk flas dot shpejt. Një gjë e rëndësishme është që të bëjmë në sasi të vogla, domethënë në këtë solucion, sepse nuk është se duron gjatë, domethënë nuk ka konservant që të durojë një muaj, kështu që bëni në sasi të vogla. Kjo është 50 gram ose 50 ml, mililitra. Megjithatë, merrni peshoren e kuzhinës dhe vendosni një enë sipër. Atëherë, me qënë se kjo është 50 gram, neve nuk duam që ta mbushim të tërë me vaj ulliri, sepse është e kodë me thënë të hargjojmë vaj ullirin, por do bëjmë për shumull 35 gram çaj kamomili dhe 15 gram vaj ulliri. Atëherë, të tërgoj dhe juve dhe me thënë. Atëherë, tham 35 gram. Haj, 36, s'ka problem. E vendosim të brënda. Tani do të shkoj të shtoj edhe 15 gram vaj ulliri.
Hajtë më, bëhetë edhe kjo 16. Shpiksuar me numri 6 peshorja ime. Nisa. E vendosë edhe këtë. Këtu brënda. Kjo ka dhe këtë sprucinu këtu si si ta quaj dhe më thëmë në Shqip dhe është e ledhe më thëmë ta ta përdorësh tani nëse e shihni nëse daloni qaj është qaj vaj ka ngelur sipër dhe qaj është poshtë dhe çdo herë që do të shkojmë ta përdorim do ta tundim sepse përndryshe do të thonë do dali vetëm vaj, kështu që do ta tundim gjithmonë në këtë mënyrë. Çdo herë që do shkojmë të strukohemi, pra, do ta tundim, pastaj merrni një disketë pambuku dhe spruconi sipër. Shikoni domthonjë që del si një solucion i verdh. Nëse lini këtu jeni sigur dhe më thënë që vaj do ngjitet përsëri sipër dhe çaj do ngjili poshtë. Kështu që sa herë do shkoj ta përdorni do ta tundni. Ja ta bëj një provë. Atëherë mora një maskara për t'ua treguar dhe më thënë vetëm tek dora se fytyra ime është lërë mos e pyet. Edhe një eyeliner dhe më thënë pra, ky solucion jo vetëm që funksionon, por dhe do kushteni gjithë ato lekë, do më thënë, me të blerë qumësht, ose gjëra tjera, do më thënë, për të strukuar. Pra, ndaj, bëjni vetë në shtëpi. Ja, të kemi. Normal, do më thënë, nuk është të do heqe të tërë kjo, po duke ushtruar pak presion e heqim. Mund të vendosni edhe direkt tek fytyra, do më thënë, këtë solucion, pasi... E ja hoqëm. Sa më pas kanë dalë domare. Ja dhe hoqëm, dhe më thënë. Normalisht, dhe më thënë, kjo nuk është, kjo solucion nuk është i vaj kokosit, por ju ndihmon, dhe më thënë, mos harxhoni shumë lekë dhe ta bëni vetë në shtëpi. Unë shpresoj domethënë t'ju kem ndihmuar me këtë video. Më falni edhe një herë nëse nuk inkuadroj fytyrën, por me të vërtetë jam cop. Unë ju falenderoj për shikimin dhe shihemi në videot e radhës. Mirpafshim.